Hetimet për vrasjen e 19 vjeçarit të rion gjenje duket se janë ende në vend numro. Kamrat e sigurisë nuk kanë pikasur dy autorët e kësaj ngjarje, të cilët kanë qenë të maskuar dhe të veshur me xeza. Megjithatë, grupi I hetimorit policisë së Shkodrës po kontrollon provat e mbledhura në vendin e ngjarjes për të hellur dritë mbi vrasjen e 19 vjeçarit. 7 herë është shëlluar në vendin e ngjarjes me pistolet nga autorët, ndërkohë që 5 prella plumbi pistolete ka marrë viktima pas atentatit me armë zjarri. Pikërisht tek arma e krimit dhe motori I djegur në lagjën Guerrile, është shpresa vetë me grupit hetimor duke shpresuar në një gabim të autorëve, duke lënë gjurmë të tyre në mjetin e sekuestruar dhe armën e krimit. Sa I takon pistave të hetimit, burime pranë grupit hetimor të policisë së Shkodrës thonë se po punohet në dy drejtime, së pari në konfliktet e djemve të xhaxhaj të viktimës së hardhë e shkëlzen gjenje, të cilët janë emra të njohur për policinë e Shkodrës, ndërkohë që pista e dytë ku po hetojnë blutë e Shkodrës është ajo e vrasjes së Ismet Çekorjes. Edhe pse s'ka një provë konkrete, hetuesit e çështjes dyshojnë se viktima ka qenë I përfshirë në këtë ngjarje, kjo lidhur edhe nga afërsia banesave të dy familjeve, Çekorja dhe Gjenje, banues në lagjën Guerrile në qytetin e Shkodrës. Megjithatë, pavarësisht dyshimeve dhe pistave të ngritura në policinë e Shkodrës, nuk ka ende asnjë person të shoqëruar për këtë ngjarje, përveç dëshmitarëve të cilët natën e së dielës kanë qenë prezente në lokalin ku ekzekutuan 19 vjeçari Erion Gjenje.